Parque. Stimula una, io Timur. T'ha passato a posto in notte in grotta. Kiek. Edhe, ama gjumë që i bënë e kuqës të du me fletë në salën. Sinali lojve njerës. Faleminderit Nore. Kiek, gjumë Garante, fërë. ja do shpia po. Dio! Hadi këtu! Po po se po të mërë vesh ajo ti. Po nërma që mërë vesh, mërë e jaran, ma që mërë vesh kja se që aja e molli. Po, isë me si jam sy ti, se ma përpora mërë vesh që kësë ti. Po dhe po. Si tam, a që ke mëllë, të thuj ju darë dhe. Nesër s'po foli. Po, tërsa pa, më që njëri me shku ndre nas për kur gjo e jetë. Po, le ty bëve, thët një bon, jo, si ja kam i nati, ta man puna. Nesër të rajmë të vinë, se vala mi amor, është pun i nati, ja ti pak. Ti pak një dhe të respikoj pun për këtë gjest. Jo, me qëfar të dhe gjumit duja stoka të zi. Ta shkëshërët të imbrojnë në avincët e tonë. Jo, me së kur për flejnë alë sëmë për quna. Kanë sa që është për ditë Allahile? A flej gata? Na, jo, s'flej gatë, pa marë parasysh së rritë që utë, nuk flej gatë se së mërë gjumë. Zba me flejt gatë. Se ka hije kërkujna me flejt gatë, do t'mu që herët. Me qitë qaj. Me përshqit specët. Në jam të mojnë ditë. Ku njerë so blukin e pas një bon, jo. Ti nësa qosh, unë nësa qona, unë e qona, marët. E i herë e treshin, po ka, s'ka shansë. Na lule, po po. Po po, qëtash po, po po, qëtë e kena mi kap. O njerës, më zba një bluk, ka veç mjut. Bliona, jo. Shëndetje. Ake, më sarë. Vesh tre lule në donë. Ja, suka, edhe... Bravo. X3, pa shale. Pa shale, opti X3, 50 sekunda. Ketë njëherë e 3. O, mija. Një gjithë të shkonë falim verit. Njërës, ketë njëherë e 3, ketë njëherë e 3 në njëtë. Ketë njëherë. Oj, sa ti e lejmë i lojkë të tërë e 3, kina. Po, që kjo është e lotë, që? Ta është vetë të nëjmë TikTok live, ah, shumë vitsikë. Baloj ka që të mija. Thank you. Ja, këtë nërë tre, këtë bashkë. Hajde, hajde, për tre, për tre. Ja, pisë tu. Ja, hej, ka blu, ka kuna pa të qef, jo. Veq nuk i bajnë fëlluv heq. Hajde, mërë për tre, për tre, për tre, për tre. Mës gjuni me që kica, bre. Mës gjuni, bre, se ja baj bajat. Ruki! Ka, ka, shkaj, na iki shumë, na iki shumë. Nuk e kam falluva ta, nësë më rakës, së si a i ki bluki nëse. Ruki, faleminderit, Lira, atë në Besiri, Luna, ku ku ka njerës pëdi me lezumire. Bashk pëdu me ditë kushan që kjo nare. Hej, kushan i farë blirëta që ne ka jo që për më fëndani me deratur e jutja. Blirëta, ku ka fëndure? Thuj, dhamë të thej. Edhe tani të bjen me shku me bosit e lomë. Jo, bre. Jo, mërësër asë një s'ka shkujtë sen. Veq që ka shkujtë e latë ti bashkë mos folë se ti dhe në mas ditë e fle. Qovët një me ljoptë e pas ka shkujtë. Që ke ofendima? Apo që ta për fola? Thuj, a ditë mili tyje. Soj mili letin. Bala së fulla keq, jo, po unë së te poshtë si ofendim, që tamë, nuk e të shënë se ki për të keq. A në dëse dhe naja këse të më përgjigjen, a dhe të mili. A njëve që a tha? A njëve që a tha, blirët. Po thot, hajde, unë s'kam tamë o lejzemër. Njo.
Po një merë kë kesh ti e pëtëj. E, na, s'ko ka normal mu i ti? Garo të lodi. Yes! Thank Garo... you. Parim des. Në nësë ke do pëgjini. O, po do ke hup. Ku, është teja une? Te. Po. E pëse më speqa ta së të jasën? Jo, pas na fitu. Ju mre? Po, 2-0. Qa janari atë mi t'i krejt. Oj, blert. Angë shmëntin. Hajt për diçka, hajt. Thuj. Se? Thuj, hajt, thuj, thuj. Alba falenderit, pse? E Në më po dhe disa... pse po ma ha mund të na e mund. Van një shpreje, pse? Po ti tash po e ofendon. Po kur t'ja nisa e me ofendu, më dërantur të mi, as që të dikush nuk gëzën me të ofendu ty e heq. Po e di, asa jo më nëse po është po Edhe ofendon. mos harra se krejt kanë thosë që kjo luja fundit, mos harra se krejt të më kanë thosë me hi me ty në live. Vetë se e kina kalu mirë, kina bëa e gore, kësi sene, s'kina prit për i moderaturve të. Pse si kjo moderatur të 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 respektu shumë, unë së kam faj. Moderatore, jo moderator se moderatore. Moderaturet mundit, pëllë. Njëa është e para, e dyta nuk e ofendim ajo, po nejse. Ok, bra. As nësë po përfëndu, në thish mund të në ha, në të pëtë sa nësë. Moni be kështë se zvanë, me kësi fjalia. Po, bra. Ti mësoj ato të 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 junive. Ama jo tha kam e qu me mirë mjë lop, ti vetë e ki thonë, se e më konë stotë, unë që unë se di për shemë, ona më nejse. Po, na, ajo po të më lofën e leve, edhe unë ajë mirë, jasë mirë, punë e jemi, ja. Fiks, normal, ama jo se ka pas për të keqë, së më nërmenja, për nejse, fejtja. Fejtja. A ke mirë ti ato? Jo, se njof. Jo se e këka shtirë. Jure, unë me morë shembul dhe shka, ti valoj një që i ofendum. E kështu që ma mirë së përshpreje se e di që i prejkësh, apo këpëtën. Çfarë E kuptimi? kam qef me full heq mas mirë ti. Sot dhe unë me më thot tyje për dikan familjes tone, ose për një shoqe tone, ose pa më parasisht tam, apo shkojnë me mirë. Hasë të sot.